Çfarë ndodhi? Meda i përlotur thyen gotat në restorant. Re e vjerë, zbulohen katër emrat të tjerë që do t'i bashkohen Big Brother VIP Albania. Martohet prezantuesja e njohur Adelina Hasani, ja pamjet nga dasma luksoze. Artisti i njohur Meda njihet për interpretimin e këngëve me plot ndjenja, por ato që i këndon me gjithë zemër janë ato kushtuar vendlinjes. Angazhimi i madh i tij pas mbrëmjeve muzikore në vende të ndryshme të botës, me sa duket e bëjnë që të përmallohet për familjen, miqtë dhe vendlinjen e tij. Një video që po çarkullon në rrjet shihet se teksa e këndon këngën e gurbetit, Meda nuk i përmban lotët dhe thyen gotat. Kan hyr babebi, ishte dashur, por një nuse dhe një vjerë, kur deri tani në formatin Big Brother VIP Albania. Kjo risi do të ndodhë këtë sezon, pasi si pas burimeve ekskluzive për Icon Style, bëjnë me dije se nëna dhe partnerja e gazetarit Clinton Zeqiraj, Ekaterina Dubenik dhe Sheguse Zeqiraj do të jenë pjesë e shtëpisë. Jo vetëm kaq, këto burime bëjnë me dije se edhe Meri Sheu dhe Zamira Kita i kanë thënë po, ftesës dhe do të jenë banore të ardhshme, ndërko personajet e tjerë që do të marrin pjesë në Big Brother VIP 3 janë edhe Bleona Qereti, Fatjon Kuçari, Cubi Metkaj, Albinako, Lafazani, Bardhi, Graciano Tagani, Ksenia Shoshaj e tjerë. Mbrëm u martua njëra nga prezantueset më të njohura në Kosovë, Adelina Hasani. Ajo ka organizuar një dasëm të madhe ku morën pjesë shumë figura të njohura, si nga televizioni, showbizi, por jo vetëm. Adelina ka zgjedhur që në ditën e saj më të rëndësishme të duket shumë e thjeshtë, si me flokët, ashtu edhe me grimin. Ajo u martua me Besart Hoxhën.